Data e zgjedhjeve është e definuar me ligj të miratuar nga të gjitha partitë politike në kuvend dhe është pjesë e marrëveshjes së përgjinës. Deri më tani nuk shohim asnjë arsye që kjo datë, gjithsesi ky ligj të jetë i diskutueshëm. Konsideroj që duhet të respektojmë për atë që jemi marrë vesh dhe që e kemi votuar në kuvendin e Maqedonisë.